Një 70 vjeçar u gjeti masakruar në banesën e tij në komunën Gurinzi në Shkodër. Policia është njoftuar nga fqinjet e të ndjerit, të cilët kanë parë derën e banesës të shkatëruar. Ndërsa nga hetimet e para dyshohet se viktima është përleshur me grabicit, të cilët kanë hyrë në banesën e tij për të vjedhur. Një ferm në Torovic të Lezhës u përfshi nga flakët mbrëmjene së dielës. Mbi 30 krerë bakti të imta u dogjën në stall, ndërsa zer fikset nuk mundën të ndërhyjnë në kohë për shkak të terrenit malor. Një 23 vjeçar u arrestua me akuzën e kanosjes. Ngjarja u raportua në Elbasan, ku policia arrestoi Ardi Boshnjakun, i cili kërcënonte një shtetase se do t'i vrisë familjen nëse nuk i jepte para.